Unë si gazetar nuk jam për të vendosur një lloj balance politike godet një të krahut godeti tjetër, po jam për të vendosur një lloj standardi për gjithë, një lloj barazie paraligjit për gjithë. Nëse familje Berisha ka bërë korrupsion dhe ka pastruar parat për shembull, duhet ishte zbatuar janë disa dosje prej 2-3 vitesh në SPAK. Pra 2-3 vite është një kohë e mjaftueshme për të bërë hetime dhe për të konfirmuar nëse ka apo jo element veprës penale. Nëse s'ka element veprës penale, le ta çojnë dosjen të mbyllin në gjykatë, domethënë. Pra është një lloj hezitimi, po të them, për të goditur korrupsionin tek sali familja Berisha, që është një institucion vete korrupsioni. Lërë që farë doli i dje dhe tha që janë shpifje, janë, më të regoj një fakt, thosht e dje. Po fakti janë pa fund, ja po të themu vetëm një fakt. Fakti është brunda. Me qenë se do një fakt, ja po ja themu një fakt, për shemë. Në 2009, një lirë karqini që dishtë ndote të vriste një biznesmen tjetër që kishte rival, kontraton shkëllëzenin dhe jebi 150.000 euro për të gjetur për të bletë ca tokë. Ai tokën mund të shkonte vetë ta blinte, ose kontratonte dikë me 5.000 euro ose 2.000 euro, për blet 50.000 metra katror tokë në Porto Romano. Në dhjetor të vitit 2009 lidh kontratën. Ky dhe jep shkëllëzenit, i kalon shkëllëzenit me 150.000 euro. Shkëllëzeni ja gjen ato dhe shkon ky blen tokën, me sa duket çmimi i tokës mund të ishte gati pak a shumë as sa vlera që ky ka dhënë shkëllëzenit si sekser për të gjetur tokën atje. Disa muaj më vonë, pasi ky jep para shkëllëzenit, Sali Berisha si kryeminist me degët e tij të qeverisë, i jep Ilir Karçinit leje për të ngritur depozitat e gazit në tokën që kishte gjetur shkëllëzeni për ta blerë. Çfarë është kjo? Nuk është korrupsion? Po, trafik influencë i pastë. Është korrupsion i hapur. Se korrupsioni nuk është që të ta kapish me lek, të shkojë një biznesmen dhe t'i japi lekët në zyrë së libirin, po që është kjo është në banal? Me provat të tërthor, da, kjo është një provat të tërthor, t'i shkojë në burë. Ja, kjo është një element, dhe këshu ka me dhjetra episode, me Fazliqin, po, me biznesmen të tjerë, po,